Rinia e lagjes Vardarska në bashkëpunim me disa sponsor banues po të njëjtës lagje, për herë të dytë me radhë organizuan iftarin e përbashko tradicional me rastin e muajit të shejt Ramazanit. Edhe si vjet në motën të vazhdoj tradita, ky iftar u mbajt në qendër të lagjes. Prezent në iftar ishin mbi 100 persona, qytetarë të lagjes. Me organizimin e këtij iftari, Rinia e lagjes Vardarska pati për qëllim bashkimin e qytetarëve banues të lagjes që të paktën në një ditë të vetme të shijojnë bashkërisht vlerat e këtij muaji, si dhe njohjen e kulturës dhe bindjeve të bashkëqytetarëve në mesvete. Unë jam shumë i lumtur dhe i gëzuar, por edhe shumë i bindur se kësaj radhe e gjithë muhalla e bashkuar do të realizoj kësi lloj bashkimi dhe vitet në vijim si që e kemi nisur mirë dhe duke e kthyer në tradit kësi lloj organizimi si rruga më e mirë për të ecur në hapa të sigurt të drejt, duke u lutur për çdo të mirë dhe begati të dhuruar në këtë botë nga krijuesi jon të trokas në dera tona, u shpreh Ndrit Kamberi, banori kësaj lagje. Si pasime këtë iftar të organizuar së bashku të rinjë të lagjës Vardarska, rritën që deri diku të rinjë gjallin ndjenjat e bashkimit në kuptim të rrethit të ngushtë, ose më mirë thënë rrethit që na rrethon brenda 12 muajve të vitit, thot Kamberi. Ishte iftar i parë më 2015-ën që ishim së bashku dhe që e përsëritëm edhe kësaj here, duke vazhduar si një tradicion i cili e tregoi ndikimin ose efektin e vet në mesin e muslimanëve. Me respektin më të lartë vëllazërori, përshëndesim të gjithë rininë e lagjes Vardarska, sponsorët tanë që nuk kursyen asnjë denar dhe po ashtu edhe ata me vetfinancim që na e përkrahën këtë iftar, tha Ndrit Kamberi.